Studimi Anijet vrasin më shumë se 20,000 balena çdo vit. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Sipas hulumtimit të kryer nga organizata jo fitimprurëse Friend of the Sea, sulmet e anijeve vrasin më shumë se 20,000 balena çdo vit. Ky është një numër alarmant, veçanërisht duke marrë parasysh sa afër zhdukjes janë disa specie, si balena e djathtë e Atlantikut të Veriut. Problemi I përplasjeve të anijeve të balenave është një fenomen mbarbotëror, por miku I detit ka identifikuar 11 pika kyçe ku goditjet janë veçanërisht të zakonshme. Këto janë zona ku korsit dhe transportit detar kalojnë zonat kryesore të ushimit dhe mbarështimit të balenave. Zonat kryesore dhe specjet e rrezikuara të balenave që kërcënohen nga goditjet e anijeve përfshin, balenat blu në Sri Lanka, balenat e spermës në ishujt Kanarie dhe balenat me gunga në Panama. Ka vende shtesë që luajnë role më të vogla ose më të mëdha në jetën e llojeve të ndryshme të balenave të shpërndara në të gjithë botën. Vetëm në mesdhe, 220,000 anije kalojnë detin çdo vit dhe 30% e trafikut detar të botës niset ose mbërin në pelgun e mesdhell. Shkaqet kryesore të përplasjeve janë kompanitë dhe transportit detar, linjet e lundrimit dhe skafet me shpejtësi. Për shkak se problemi është kryesisht tregtar, një pjesë e zgjidhjes duhet të vijë nga industria. Komisioni Ndërkombëtar I Gjuetisë së Balenave, ISA, aktualisht po bashkëpunon me agjencitë të tjera për të gjetur një zgjidhje për problemin, duke prodhuar një pamflet të krijuar për të ndihmuar në reduktimin e përplasjeve të balenave. Pavarësisht këtij hapi të vogël në drejtimin e duhur, është e vështirë të vlerësohet nëse puna ka pasur ndonjë ndikim në përplasjet, aq më pak në popullatat e balenave. Friend of the Sea kërkon të punoj me kompanitë dhe transportit detar për të bërë pjesë e zgjidhjes për balena. Friend of the Sea rekomandon që të gjitha anijet të kenë në bord një program vëzhgimi të gjitarve detar me kohë të plotë, duke mbuluar të paktën 120 gradë për para anijes. Anijet mund të përdorin gjithashtu sisteme online për të raportuar dhe për të informuar për pamjet e gjitarve aty pranë. Është gjithashtu thelbësore që të krijohet një plan për mënyrën e reagimit ndaj balenave aty pranë dhe për të shmangur goditjet e anijeve. Nëse kompanitë ndjekin këto procedura dhe lejojnë Friend of the Sea access në të dhënat e tyre në kohë reale, organizata I shpërblen ato me një etiketë të sigurt për balena. Në këtë mënyrë, konsumatorët mund të bëjnë zgjedhje më të mira në blerjet e tyre për të ndihmuar në mbështetjen e balenave.